të policit, në më saktë. Gjallë ka ndodhur ditën e datë 6 e njëte duke këtire prende, dhe kamerat janë hapur pas 8 ditësh. Kamerat janë hapur pas 8 ditësh. Ndërkohë sinjalizimet sa kishin që sa kishte që ishte sinjalizuar policia ndërkohë? Sinjalizuar që në datën 8. Që në datën 8. Kurse nisja e sakt ka ndodhur me seriozitet pas 8 ditësh. Do me thënë, ishte koha e bollshme që shumë gjëra që mund zbuloheshin basi janë fshirë plotësisht. Si e justifikoni ju këtë? Pra është diçka që është bërë në mënyrë të qëllimshme apo çfarë? Çfarë keni kuptuar se ju e thatë vetë, ju keni qenë në terren, ju ne kemi transmetuar vazhdimisht faktin që ju vetë ishit duke bërë kërkime, familjar vetë dhe të afërm të dy personave ishin duke zhvilluar kërkime. Kjo dihet publikisht tashmë. Pse ka ndodhur kjo gjë? Nuk e di. Jo vetëm unë paskush e kupton, megjithëse e dim se ku jetojmë. Jetojmë në një vend që duhet çdo person në shtet, në polici, në mjekësi, edhe kudo duhet të jetë nga smoshta njerëz. Unë kam probleme zërin, ë. Nuk ka problem. Ju dëgjoni shumë mirë ndërkohë. Po ja, se e sistemon më njëherë regjia, ju dëgjoni shumë mirë dhe komunikimi është normal në këtë momente. Dhe dakor. Jeni në rregull tani? Mund ta vijojmë? Familja, po. Familja të Zhdukut të dytë, i Koçoles, ka bërë një denoncim ditën e dytë të mungesës së djalit. Nuk po i dëgjoj. Kam probleme zëri. Keni probleme me zëri. Mirë, sistemoj me një herë. Zoti Gjini, ju lutem të mos largoheni. Ndërkohë jam me kolegen Bleona Sari, e cila e ka ndjekur këtë çështje. Kemi qenë më herët në fakt Bleona në këtë studio. Ndoshta do të kesh pyetje për Zotin Gjini përpara se të ndalemi të këto tjera detaje, po do na duhet një konfirmim i fundit nga regjia derisa gjithçka të jetë okay me lidhjen dhe të vijojmë dhe të ndalemi dhe të tjera detaje të rëndësishme tek e fundit që lidhen me këtë ngjarje dhe që ndihmojnë tek zbardhja e saj. Ndalemi pak të zanafilla derisa të jetë gati Zoti Gjini që si është bërë, si janë dhënë indicet e para e kështu me radhë për të ndalur më pas të këto detajet sotme. Për 26 ditësh, pra dy persona Leonard Theodori dhe Fatmir Sulovari rezultojnë të zhdukur nga qyteti tyre, për herë të fundit janë parë nga familjarë dhe njëri prej tyre, përgatitës Leonard Theodori, ka pirë një kafe, ka konsumuar një kafe me babain e tij, ditën e fundit, pra 2 orë para ngjarjes, dhe më pas kanë humbur kontaktet me familjarët. Ashtu siç ka thënë zotëria në lidhje. Që e kemi tani, po mund ta përfundosh fjalin. Hetimet kanë qenë të neglizhuara, është e vërtetë, sa i përket edhe të paktën burimeve hetimore, ka pasur një neglizhencë, themi. Dakor, ndalemi edhe pas pak së bashku te kjo, që mos ta mbajmë shumë gjatë Zotin Gjini, nuk e di, kishe pyetje me çfarë kuptova pak çështën më parë që të mund ta vijojmë. Un kam ndjekur nga afër sot edhe protestën që zhvilluan familjarët e tyre dhe ajo që më bëri përshtypje në fakt është edhe fakti pse kërkonin vetëm trupat e dy personave, pra çfarë është ajo që ju shtyn ata të mendojnë që ata janë zhdukur ose më saktë kërkojnë pra. Duket sikur janë të sigurt, Zoti Gjini. Nuk në këtë kuadër është pyetja e koleges. Po, e kuptoj. Për një qasë në dyshonim, kam probleme zëri. Të tentojmë dhe njëherë tjetër që ta zgjidhim këtë çështje në mënyrë që të vijoni normalisht. Ne ju dëgjojmë shumë mirë në fakt komunikimin tonë, po ndoshta ju bezdis kufja jo në këtë komunikim. Ju lutem regjia dhe një përpjekje të fundit që ta vijojmë, se është lajmi i ditës ky dhe vlen shumë që të trajtohet në vijim. Një konfirmim të fundit ju lutem? Po. Mirë, Zoti Gjini. Të paktën ne do të dëgjojmë shumë mirë, të paktën ndalemi te ky detaj. Vazhdoni të flisni se ne ju dëgjojmë shumë mirë. Mund vjoni të flisni. Lidhur me pyetjen që bëri Bleona, pse jeni të sigurt? Pse jeni të sigurt pra që ka ndodhur kjo gjë? Jemi të sigurt për arsye se Fatmiri kur nuk bën largime nga njerëzit pak të më tepër se 2 ditë. E dyta, me dëshmitar privat